Mirë se ardhët shok, unë më Graniti, sot jena këthy me vetën e por, Mafia 3. Super loj, kena me lu, kena me bosat një super mision, ka me bo një like kombinimi dhe mision, dhe ka me dojnë një video shumë interesant të e vjedh një bong, po para se me vjedh bong, më du mjë gazdu diçka tjetër, kështu që shkojna. Një pjesë shkurt ka mjë gazdu, po shumë interesant, shok mund si shmi bo minimi likes për qitë video, së është e por, a me këtë loj, edhe e meritan kjo loj me bo minimi likes, qërën e krejt, qërën e dhe në fund se bot, ka gja interesant, që kjo misioni që ka me bon, ka me bon një kombinim 2 orë ka me lu, po ka me qitë vish dikon, nuk e di, 20 dhe në 30 minuta, qërën e shok. E gjuina në uj, edhe prejsëm. Qëraj, 3, 2, 1, gati, tash! E hunger, krokodili shok, edhe pse s'po vret krokodili, qërën e kur del, që tash që atje di ka, s'di ka del. Nuk e di ka del, a qaj që ku dol atje, që qaj e krokodili. E mur edhe iku. Shkojnë atash me vjedhin e bonkës. Që djema, u këthym, kena me vjedh një bonk, është mision ka gjë interesant, unë dëna me lu goti 2 orë, për me inqizu që to që që kini me po ju, se më gjatë vjedhjes bonkës, bon, shumë do skena tjera, do t'mi lu do pjesë tjera, edhe pak fjallë, po më vëkam qef me inqizu vesh ku ndullë dhe më thonë vjedhja bonkës, jo këtu pjesë tjera. Kështu që ka me dojnë një video fart e mirë, bajeni shumë likes, muje një lojkun, rëk një shuploka, qysh kanë zakonu një thonë, me rëk fart shuplok lojkun, edhe kësmet, kena me vjedhë qëto, kena me popore lëmë, se këshyrem. Zgotë ko që shumë edhe kështë, po plës që ndë nga qyshë thash, ndë nga me lukë oti 2 orë për me inqi të krejt. Hadi, jena të hi, të shkjo bonka, jo, kjo është një farë si punëtërije që i kolin porët e vjetra. Pa ato alo kam vleft, po dhe të me i kolë që është të porët e vjetra. Vë thatë që dëna me shku me i morë porët. Shokje, loja grafikat i ko të mira, po për e ko një varë problemi që po është shumë e të raft loja, edhe po më shkam pak për shnerva, po prapë se prapë ko gjatë mira janë. Edhe një problem tjetër që për e ko, FPS-ja që ju shpesheni nuk shkanë ma shumë se 30. Edhe në që fse ki kompjuteri ma të mirë në botë për momentin nuk shkanë ma shumë se 30, se e kam bo që ashtë të. Po shumë shpejti hidisin që të vikend tanë që e qesin i pash për me hidis. Edhe taj bo dhe më thënë ma mirë, mundet me shku dhe një gjashdhejt ose ma shumë. Që qëtoj ku morë dy thesa me pore, ku me dit janë një 70 miliona se di tho, kina me shku me i qu me i kolë porët, para me nënë. A mos kina me i kolë bashkrejt, e shenë i shtash. Tu i na hitë një vend që përshenë i koplet gardiona ho tenë që punojnë për që të farë punë të rinë, se kjo dhe të me vonë shumë e rujtë në mirë, se ko pore shumë këto, ko ori, ko gjithë shka. Të janë rezervat federale të Amerikës. Këta po folin di shka nuk pja për këthej se është edhe gatë edhe pak... Pa e kry kështu lojën krejt nuk ka shumë interesant me ditë. Kështu që s'po lojën meq me për këthej që po folin. Ndë këtë du të me i të shke dhejra qëtë vishë dhe i satë nga qelë dherën. Vishë pret një shokë, qërën e gjithë qyshit video dhejrën në fundë se shumë bëhat interesant. Ate qelë në dherën më spret mo. Këto jena dikon viti 1968 nësë të gabaj, që ato divan. Ka fundi 1960-ës, 1970-ës bëha kjo loja krejt. Që ato ka të fshi një punëtur. Njerë më dëkë si kam, më bëha ka moshkull me flepë moja. Nuk nashën që ta të bëllaf, po nëjse. Vetë sa s'ja ka një aksion një shokë, veç prit një edhe pak. Lene në komente për kush e ka kryna e mafia nishë nëse dyshin. Nishë për ju e që se geni kompjuterin e mirë. Mafia nishë e loja ma e mirë për menimin tem që mëni me lujt. U dojnë 2002 nëse s'gabaj. I ko grafikat halo ko gjatë mirë adhe përsat nuk janë fërqia. Plus që janë dësane shumë interesant të misiona. Qërë në shokë, i gjujti porët, i gjujti një 200.000 ku me ditë to. E kopi një grumbull porë i gjujti mi po. Qërë e shokë që apë më thatë me bo. E hongre, BOOM! Jo thash që stash fillon aksioni, ja kena aty kry. Pe kopi pe mshefi që të nështë asë shë kërkush. Se na jena, se mdo këtë harrova mja që figu, na jena hojna normal, na kena me vilë qëto. Po jena vesh të kur punëtor të këtuhet, që vesh me mujt me hi dhe imrana. Që tash jena hi, du të me mujt edhe gardiona tjerë. Okej, po më thatë që shto me dzë, mu ullë pushë që mësë me më vrejtë shumë.
Ate t'ja je kom kryt qëti. Okej, okay, edhe me të rëllë, më shëjf është, qërë në shumë. Ky është ish ushtar, ka luftu në Vietnam, është shumë i përgatitën, gjithë sa në gjendje me bo. Ky shpeshin e edhe është të ka gjarë zhvillë. Oh, më po, ma e knoqa shumë. E myta, zde ishta me bo që ishte me zhurëm për nejte. Po ta qef vish me mishku me myton t'inza, që ashtu kam qef këtë loja që është i lujt. Ma herët kur e lujt a qitë pjesë ishme këshu që ishpo punan loja krejt e kom kry pa problem pa mira, edhe kështë nga ka plif pun. Që ne shok fërka një durt, hajde tonë mi fërku durt. Kush i ka fërku durt, prek ne uni fërkova. Bën hashtag uni fërkova të ishta ma thonë. Se porët në loja kina me moq tesh. Hashtag uni fërkova durt, mës ta rënë. Hajde hinëm. Sele, sele, sele. A, va, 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 portet vole kina me mord. Qërë në shok. Shohë ndritat, qërë një portet. A, va, edhe kë, e po një hashtag. Ta shë bën që kështë i përkoj durt, e bën hashtag kë, unë i përkoha durt. A, kur ta dë, ta dë, një më shonë përbara loku të shkallën, me një vjedhjet vonkës, i zgjidhë problemet e jetës. Qërë në që ndodhë qëtashtë? U që alarmi shumë. Se e ka qelë ai një dirë, qërë në qëtashtë? E ka qelë një dirë që ka posë alarm. A mos s'ka lidhje, po thëtë kërë. Pallat kena me kryshit punë sukseshëm, kishe më të më stanin. Okej, okay, tash dhëtë me luftu pak me do gardiona. Qërë ku erdhen? Përshkojmë plumat për rogën hegra. E rruta. Qite kry të pës, qysh mëre. Se në spikojmë plumat. Spo më rrinë plumat mirë, përshkojmë shumë shnem. Oh. Po jo me të pa plumat, sa alti jasë në qatë farë automatin s'kam. E ka smu, ma ka një muaj shok u bëllë. Hajde, qite kryt. O, tek. Të rrehi, qërne. Sigur në kishera e këmë rrëtë. Shka i rrehi, si au i hesh me ornë, si argjoj plumat për ta. Edhe mu krytë për më dhejmë që shja ka hi, ha? Ja, ja, kjes për në vynë. Me i e këto asistin, dhe më thamë, për më vynë pak më më një mu. Për mja drejtu. Se kura frame rate i vogël shok, ka pak zërë me mja drejtu ornën. Okej, okay, me të mira puna. Shtatë port i ekon. Tash dhët me qëtë që derën tjetër. Shtash është një varë sistemi që është me qëtë derën e shene. Qyri që ka i të marrë pluma prej na i kujna që të shpejt. Vesh mjë kalu që është përmi veti marrë pluma të automatik. XSD ti me qëtë derën. Ika tje, pes. Leja këtu ish ushtarit. Tash nga ka zonë që isha sistemi me qëtë derë. Në ne di se ku mbo ma herët. E cë tik. E di qërne. Që tu e bojna. A që shto bojnë, okej. Okay. O, se s'di ta me bot. Dute. O, petë për pak. Dute isha e gjelë për ta mja qëllu. Ja se bona. Që. U qëllë dira. Ashtë ka herë pak e zashmë, për nuk ka shumë. Qërë është fartë automoti B5-nisht konterit mura. A jë mërën veti që shpendron ato me këto. Me nuk ta që e la ato ordëmën për qatë alti. A më e pas ka ndru një alti ma të vjetër që e këmë posë. Qa shokë, qëta është vishkina mi gjutë është dë njerës, edhe me herë janis një skinë. Unë e fshia të pjesë e këthejmë kur të këthejet apet loja të shkjo bomka. Se që gjithash pëtu me inqizu vish vjedhjën e bomkës. Që është ashtë dollin dhe që atje, si t'i gju i kryu. Edhe t'a i shkojna me që u kryu. Këthejmë si t'vjen apë e të shkëpjis. Ma më fundu këthejmë a shokë, gjithë ore ku mblu për mu këthuj prap të shkës kënë ku jena me të që t'ash kina me shku me një qëta njerëti që metën ma herët. Ku du me rejt dikën. Se që ashtu për po mas mirë ti, qërë në shokë. A, pa, pa.
Haide. Le o ia pe bord shumë interesant edhe jashtë aktive misionën, po problemi po që ashtu taj del video e pështjellët. Me incizu krejt del video e pështjellët, nuk po del veç qysh me dhonë veç vjedhja bonkës, po po del 100 sene tjera. Kështu që shaj ashtë arsua pëse ku vendos me bo veç i tjetë. Qërën e shuk, qëtu atu nga bo birën dikosh, që me mujt nga me hi posh dhe ma thonë edhe me ik pe i këtuhet. Po problemi e që s'po mërët me qelë birën aj. Sa ka ju nëzhet ajo, që që thojnë, ajo është virusja e betonit, nuk e di që është i rrët. Që është të bira nuk përshë kërkam përshë, vishë që ato është, ja që ajo punëturi, ja së dhjake. Unë alë edhe rrima, në unë alë në dritat. Okej, du të me shku me... me poti qka. Du të me shku me mbrojt i të shokën, për s'pe di ka ato shku. Kusho për ka për me qatë rritë qëri ata. Okej, myta të tekën. Më vishë dëna me rrujt ato dhe qatë i qana i dishysh. Me dy pluma t'i shka këtë energjin për ma hupen. Sigur me i qitë hard. I palova njo ka njo. Fuck, drita, një me kje drita policisë si për i me, po t'a bënë. Së për t'len sen me po. Qitë e kryt. A, myta jo. Së për moja rogë pa t'pes. Qëta shka i kalzoj. Qumëre, pes. Oha! Dyherë më ka hi, më ka bo paja. A, ta shë gërdi tjetën. Me prejk i më në me këshur ku janë ta tjerë. Qëtash për qëtash të kërkosh. Okej, okay, qaj edhe dritat, mira puna. Punimet vazhdojnë. Që ka ishtim porët që? Pja ja porët për mes që asoj birës. Veç apo thët? Okej. Okej, okej, okej. Kusha vre ka, ka vjen, për ma qëtë që ti kusha ka vjen për speshakosh. A, që du për një? U je niz, bre! U je niz, bre! Ma si po kam pluma me këto, mira puna. E lash pa kom. Ajde, delni, delni të fshit burra. Krejt ishem, vish qaj halo pak për rinjoll. Far automat, ja. Pret vish ti marrë dhe pluma. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Musha pluma, mira puna. A po të shok ishti ke porët, prej atujt, të shkjo bira mi mora i pusht. Pri thot kjo ka zesh ati Danny e paska emrin, me në nxjerë prej qëtujt, vëllët. O ka dhe që e kam një TNT, TNT është eksploziv, e po dhe në kështë me shpërthy krejt qitë ven. Jo qitë ven, po me shpërthy qëtë që mu bo një birë, se ndryshë s'po mënet me qëllë. Tja fut në mytë neve me to. Qëre? Ku e prish i krejt një të farë kasa hordën. Ajde është e vish një birë me bo, u presh krejt, ronë një katë ma pushë. Që shto vje dhe më porë të qokë. O, tash me anije. Që të këka një anije dhe këka moderne, për atë ko që di që pas ka fosë si sashme. A më shtëm të këtë vjen edhe një skin tjetër, që do të me inë që du taj malona pjesën. Okej, okay, tash o këthejmë kur të kryet shke skena, këthejmë e vazhdojnë ato. Që adje më kry skena, këna të ikë me anije, këna këtë në tunel në rujtë. Kë qëteti ku ena që ta është shtirët një përdo është dika për i mes për më kujtot që shtirët qëteti dikon Mizuri ashtë diku i bike. Ato thajke që s'ka post në qatë qytet kur nuk ka post që s'është në vena në ruj që s'a sigur qëto nër tuk po du me thonë se këto janë sigur me thonë të kanalizimi. A mo i kam bo ekstra veç për loj që me po lojnë ma interesant. U ku e kësa shpejt erdhën policia. E pas kanë ditë që e në akmejnë. Po, do më mbrot. U, ku i hypa për mi. Qaj kom po. Plus një angulla, që shok e keni edhe pasqyre në altë. Interesante këshim po që të me pasqyre.
Let një arona se dollëm. Ty shpresha kina më ri. Oh, ka bëjmë jëm hi. I shala më në medalj. Më ta që pa me këty. Du të me ndru rrugën. Dollë ka që kjo ona që ne. Kja dhe 400 metra, 470. E, cet. Sa plumi pe gjujna. Por s'po ka nevoj me ndru shanjir, një për ndraj kanë. E kesh edhe një mundësi një farë boosti kur mi jep gaz ma shumë. Me prej këtë qëp jep këtë gaz ma shumë. Qërë në shokë! Jihu! Nuk ndohë kur rone me këty na i me kërë se na një me më tarë pa bolë. Jihu! Dullëm plus i kina morë porët. Po thot, a janë krejt në regullë. Po dhe qa kina me botash? Po dhe qa Diego ka një ven me doll? Ok, doll. Tash është një farë pjese. Duhet me mojt njonin me veti, shtash është një. Se që kjo lëndu që kjo. Me qatë farë jok në që pa është je kalter me flamur të Amerikës në gëtë. Hey, you sure you need to grab that much of my ass? Oh, shut up and get man. Qështë për kujta ka e shtimi? Qërë janë i komën. Qështë kur vje dhe të bonka. Qështë të skena po do gënë shëma mirë që sa grafikat në lojo. Shumica loja që shtu i bojnë, po kod dhe loja që njejtë që atë edhe në skin edhe në lojnë. Njejtë në grafika. Në ka pështu shok që e kanë qitë krokën si u do loja, se ndryshe u du vish me blenqë, se s'kishin qitë krak. Po mirë që se kish përdor atë sistemin dhe nuvo kjo loj, edhe e kina mor me krak me herë. Une jo e dini që që kam internetin katastrofë që ata s'ku mujt me mërë pash bash me herë, po prap se prap që kjo video del interesant i sigur t'jam. Ta shok, pe një qizaj edhe kitë pjesën ku jena të ikë, se halon nuk u kryo e procesi. Qyshë, dredhe, opa! Bravo, me t'ja që një muzik t'a lava. Ate po e, cëm shok se... Që që shka kanë po që a janë mërë këta njerë shtë? Ka kanë ajë farë festëm ose Halloweeni? Nëjësë. Qëta ka kanë... Dashunum me një një tjetërin Zezak i borë për atë ku u konë pak që di. Qërja u kry që aty va? Qëta ka kanë kësa... Ta mënë një thonë, kry molla. Qërë këmë brejkë, e luja shqip e luja. Kë ka një farë feste pa lidhjës, për s'me marrë veshë, a? A, jo, ka bim, du t'me hiqi të, du t'me thirë në telefon atë shokën tënë. Te shkja, atër shokë nuk ka pos me nëzirë telefonin me që shumë megabajt edhe me thirë në Viber, du t'me shku të një qëtash në payphone që i thëjnë. Me qëti dë pore, me thirë numrin. Edhe që të e këshyru që apëna thët. Just off the parade route. Daddy's hurt. Ti ka zënë që jate që ke parodë, se ko ka një farë fejste këta. E du t'aj me në orë... Aj du t'ma orë me në morë. Can you get over there? Yeah. There'll be a car waiting at the loading dock. And Lincoln... Po në thët që një kërë kom ju pritë një fërveni, du t'na me shku që atje. A më probleme e që i ko plët po letë, se janë t'u lypë këta që e kam vjetë bonkën edhe du t'me shku ka gjatin të. Nuk e di sa kam i ropë, po di që i shkojnë, a mështë jamat. Edhe probleme e shpemoj këto në shpinë, gjoku pe i shkanë atë sa pëmënët, ndalohu mletë. A më këta janë morë veshë, kur te pyti kësh qa pse po rrenë kështë të pse pëmënë në shpinë, kështë u pijovë, ka pishëm, që fejst ta ka botë. Vesh qërë në i shokë se, unë e këm po këtë pjesë krejtë e di, se shumën për qenë mafia, s'ku mëjtë me priti, se akë mori këmë qyrë një atë 2 orë loj. Edhe qërë një sa interesant ka mu boj që ta shodhë pak. Okej, henëm që të mrena. Që po letë si janë të full me një një tjetërin.
Ja, dhe gjitha që i përmas, heja e njëve që atë sen, jena dojnë lojme, kishe e ka po ajatë në televizara, në radio që atë dhjën, e ka po që dhe të full për rost në tënë që e këna vjetë bongën, edhe i falke me të mollë dhe që me morë vesh krejt. Që që ato keni me të polisë, në ju shkova ka gjangat për s'na vrejtën. Që tha, i dyshumi është një zëzak, një nigro ja voni kështë, zëzak edhe tha është i gotë, gjështë 6.4 fiti, bjen dikën njohen naldet dhe diçka nëse s'ga bëj. Po gjaj gota kjo ushtori, ish ushtori. Që po letë s'ka i rejhin. Mo, janë t'u na po, ik. Shola se hupon. Ndo këtë jena t'u ik po letë, që ka rejhin. Ndo këtë mrejtëm, 5-12 metra, okej, mrejtëm që shpesha. Qyria gjopën. Jo vla, s'kena mri alo. Ellis, fucking pigs everywhere. Ellis, chill out. Everything's gonna be fine. Alright, you guys take Danny and the money. Get to the car. Ju thot merrën e këto dhe shkoni tek Kerri. E ky kishe bën ai zgjidhje. Shtash kena me myt polet po ma merr mënia. Jo. Nuk kujtohet bashkë ta udhut me myta, bën edhe veç mi. Alright. Let's go. Na japi alltin shkojna. Na kthjan. Okej, okay, hajde, aksion. Po, që i therëm policinë. Pa! Ta është veqë në kondër këtë policisë. A mu më si është ushtori i furt kë, në është ta shtojnë atë gjyshë. Okej, okay, ta është janë nisëm. Okej. Okay. Du me mytë civile, a veqë pëletë. Po më gjynë pita në onëve, du na me ikë. A, po bëjka dhe vish mi vikë shokë më dhëtë. Që bëm vish mi vikë, po nga i kërë shpejt. Ishtë sprinter i mirë. Po hiqë të. A, që sa fërët e kam po. Më mujtë me hine për qysha. Mi vikë policisë. Nga se... Po në shojnë. Ka me hypë ta që të ishë olla ko hymje shte. Ku e hymja mëre? Kuku e hongra. Jo, mira më stemo një. Edhe 100 metra, pritë se në hortë pesha që i knej një rrugë. Ma, më ka ndalë policia. Okej, okay, si janë të edit mirë policia ku jam stash, mira. Tash po më shefë në masin se din ku jam. A, të mua afrof qaja, kam mja thy krytë. Pritë edhe kolegun. A, dy kolega. Sikur me kon kishera shok, sikur me kon wrestling. Pas me kon Batista, po mdo këtë shkë. Ja, sikur dhe Rako ka i rri. Oke, okay, e gjeta rrugën. Mrejtëm shok, mira puna. Nga kërë, ka kje rri mirë plës. Ka violet. Ikum. Mira, ka jarë s'pëdhe s'ke kje rri e shok. Këtë për dhe të herë me përvu. Ek mërë e polet. Kam një vikë, nda këtë s'po lidhe ka shkam vish. Një vikë një qysh. Ek. Shëm interesant që kjo bo. Qysh e vjallën bonkën, eko me anije. Dëllë më jashtë, plus e gjatëm një kërë. Uhu, për pa. Se dollën për ishti rrethet, ju ikon dhe vërë. Shet! Jo ngull! A më e krytëm? Mira, jo kina ikë policisë. Ta është dhëtë me shku të boza. Vashdani me këshyrë se shëmë botë interesante boza. Po dhe të kumë ditë që kina mja dollë edhe... Tha ta është jenë atë posën. O, ja nesën me knu, po knojnë një farkongën. Që t'ja ka dhe i kesh dhe kamera tjera loja, që i kja po më pëlqen për përpora. Ka mërë me shku që t'man hort? Yes! Shë që është po t'ofka me shku eq, po drejt në shet garantat, ja? Vesh t'bot qëll... Qërë një porët! Fërkani durët pak, fërkani!
Po thot ma shumë se 2 milion dollar për se cilin. Që këtë bjan krejti i nga morë 10 milion. Pore, pore. Vish me lëshu dhe kongën e Capital T, pore, pore. Kërë këm pat komentu një herë dikosh, më ka thonë, zdi a mundin me një kuqë që shumë vjedhja e bankës, vjedhja 10 milion, i kena bo 15 milion, që ishtu i plët video pa ta shqit mëra në një 2 ove. Pa qëru njoni, qa bo për me ty, vish për pore për full. Ja pa ta këthy komentin, ja këm që kongën e Capital T's, pore, pore. Edhe ma shumë pore, ja këm këm. Ta po festojnë ta shok, po dhët me orë me i do që të pore me njonin. Se nuk e kena po në atë skenën, e kum shty, një farë italioni nëse s'ga bëj, edhe e kom orë me morë pjesën e vetë. Dhe më thonë, dhe pore i takojnë atina, një 3 milion dikon dhët me i morë ajë, që shtash vjen me i morë. Për dhe gjithë se e ndryshan sëtë, edhe kishe jena botë lirë. Se mos ka nevoj kjo me punu për kërkan tjetër, që herë. Kjo nuk ka qa italioni për qëta zhvenaj. Qa shkjo shkjo, loko. It'll be my pleasure. Georgie told me ship went sideways during the robbery. Kjo e ko emrin Marcano, bje emrin, nëjse. I am Sal. More than you'll ever know. Jesus Christ, that is some down home hooch. E muna ish kja bira. Jo bira për rakia që po për njëzdi. Na e farë vodka, që adi. Që tash po vjen qok, pe thirri këtë punëtorin, i tha mëj me thirë punëtorin me morë porët e mija, se duhet me i morë në qëndë. Kjo për thatë për daja për pjesën tone, plus edhe dhe ekstra e ka jakë. Që që është i puthin këta italianë, kanë qef që është të me puthin dy poqe. Për në shok. S'pjam për të thejhet se shojt i pak. Qërë? Ja fut t'i plëm, na myt i karakterin tërnë. Na myt të në shok. Pik. Na mëtëm atë farë shejfin që honë. Kë karakteri jo nga pësheni, a lostu dhejtë. Se ka rogë plumi bash bash atë ku e mytë. Na kallën lëkodin, na i vedhen krejtë porët shokë. Edhe tash janë njës loja. Qikja ka vedhjo shokë për sëtë, po besoj ju ka pëllqiu konë këgja interesantë. Kina vjedhë vonë, kina ikë për i policisë. Plus në fund dhe po të qysh në rrasë të në kepën. Po s'kena që am ju bo, ta shumë shpejt. Po besa i gjej edhe na emision ose diçka tjetër interesant. Edhe kena me nqizu edhe ato. Që kësherë në karakterion qysh u kështu. Ketë kryt, e ka rogë plumi onash kres. Edhe ja ka bo një vi. Të shkur të bojnë epizodin ashme, kini me po e ko onash një farvi e pi plumit. Qa e ka pështu kë pastori. Nëjse, fanderë që këni këshyrë, shqim vidin ashme, tëng tëng.